ne do doja të ndaleshim tek një tjetër çështje, kemi pasur një tjetër vrasje, siç thash do diskutojmë pjesën e parë për sa i përket vrasjes, do ndalemi pak edhe tek dosja e Belinda Ballukut, po ashtu edhe tek emri i ri i cili do drejtojë SPAK-un, por ndalemi tek vrasjen e Elbasanit u ekzekutua në mbrëmjen e 30 nëntorit, Edmond Hyka, i njohur ndryshe si Mon Mahalla, një biznesmen me një karburant, po ashtu edhe me një kompani taksish. Tani, unë do pyes Klodin për të marrë informacione. Klod, tani, a janë këta vrasësit e vërtetë të cilët janë ndaluar, tani nisim kështu pyetjen? Këtë do duhet të thotë gjykata, sepse gjykata vendos fajsin apo pa fajsin e dikut, por çfarë shikoj unë ngjarjen e Elbasanit, që në momentin e parë që kam rënë, pra jam informuar që kishte një ngjarje, do duhet të pyesësh për identitetin, kush është personi që është qelluar, sepse aty pastaj fillon edhe të kuptosh edhe më mirë dhe fillon dhe pyet në drejtimin e duhur dhe njerëzit e duhur. Fakti që ishte vrarë një biznesmen, ishte vrarë poshtë biznesit të tij, në automjetin e tij luksoz, duhet thënë për zonën, do të thotë që bëj fjalë për një ngjarje të organizuar, sipas meje. Të nesërmen, pra pasi kam pyetur gjithë këto detajet e para sepse ishte mbrëmje, të nesërmen kam arritur të shikoj pamjet e kamerave të sigurisë, të cilat i kam shpjeguar në një dalje publike. Dhe kam thënë që autori është i vetëm, zbret nga automjeti dhe rash në dijeni që ishte automjeti në pronësi të njërës prej kompanive që zotronte viktima Mondi Mahalla, dhe kam shpjeguar edhe momentin kur pra viktima tenton momentin që është qelluar me sa duket kam vetur tenton të largohet në një tjetër. Pra e kam shpjeguar gjithë të gjën dhe nuk e pash të arsyeshme momentet e para të publikoja një video sepse ishte shumë shpejt dhe doja të kuptoj edhe dinamika. Dëgjoj, në mesin atyre personave që janë ndaluar, kanë dyshime të forta që disa prej tyre janë të përfshirë në mënyrë indirekte, por policia dhe prokuroria nuk kanë vajtur ende te personi i cili ka tërhequr këmbën. E para. Dhe e dyta, çfarë mbetet e paqartë në atë histori është motivi. Nëse nuk zbardhet motivi asaj ngjarje, për fat të keq Elbasani mund të rikthehet sërish një sagë të gjatë për plasje të fortë mes grupimeve kriminale. Mondi Mahalla ishte një person i cili zotronte karburantin, zotronte edhe një pikë të El Taksi, pra për lëvizjen e automjeteve, pra për taksi në qytet. Kishte patur shitje blerje, ishte edhe në një hetim për çështjen e pasurisë, vllai vet ka qenë më herët i skeduar në kuadër të një grupimi kriminal drejtuar nga Ali Bej në përplasje me qopjat, ne kemi sqaruar disa herë, por nëse nuk sqarohet, nëse pra të sqarohet ka të bëjë me drogën, në përplasjen për çështjet e drogës, ka të bëjë me konkurrencën, ka të bëjë me konfliktet mos pagesat në biznes, ka të bëjë me një konflikt të qastit, pra do duhet të sqarohet. Dhe unë mendoj që do duhet të ketë, të thash, pavarësisht se çfarë po thonë autoritetet, e kam bindje nga gjitha informacionet dhe për aq kohë sa mendoj e njoh deri diku se si funksionon e gjithë historia kur futen grupime të tilla në lojë, nuk kanë vajtur tek ekzekutori. Pra deri tani kanë kapur vetëm ata që janë mbështetësit ose njerëzit të cilët sigurojnë kushte, le të themi, sigurojnë kushte për një vrasje. Që ndalua njëri nga personat nga Lesha, kam raportuar në momentet e para sepse ai kishte patur automjetin dhe e kishte përdorur dhe më pas e kishte lënë tek një person tjetër. Pra çfarë dua të them me këtë, që kanë marrë të gjithë pjesën rrethanore dhe pa shkuar, pa më konfirmuar policia dhe prokuroria motivin, unë nuk e konsideroj si një ngjarje të zbardhur, por e mendoj si një nxitim të policisë për shuar të gjithë bujën mediatike. Problemi tjetër i madh është që në atë ngjarje janë gjendur persona të paautorizuar. Për shembull, një nga asistentët e drejtorit të përgjithshëm policisë, Uljan Shpataraku, është parë gjatë gjithë kohës të jetë i pranishëm në drejtorinë e policisë. Çfarë do Uljan Shpataraku në policinë e Elbasanit, cili është atributi i tij ligjor? Nga Tirana në absolutisht është asistenti i drejtorit të përgjithshëm, nuk mundet kursesi, nuk ka asnjë mundësi reale të shkojë dhe nuk mundet ligjërisht të qëndrojë. Dhe AMP-ja ende nuk ka hapur një hetim për praninë e tij në një hetim i cili do duhet të drejtohet nga njerëzit të cilët janë të ngarkuar nga ligji. Pse duhet shkojë ai? Cili është interesi i tij? Çfarë po fshihet në këtë ngjarje? Pra të gjitha këto më bëjnë të dyshoj që janë shumë larg ekzekutorit, ose më saktë mund ta dinë, por arsyet se pse nuk e ndalojnë, këtë nuk di ta them, dhe pse nuk sqarohet motivi. Një ngjarje pa motiv është një ngjarje pa zbardhur. Ka dy momente. Është një informacion i cili qarkulloi që policia ka pasur dyshime për një person i cili është parë në Prenjas dhe mund të jetë autori i dyshuar, mendohet që mund të jetë larguar drejt Maqedonisë së Veriut dhe më pas për të shkuar drejt Malizzi.
Ky është njëri informacion, i cili qarkullon, dhe duhet të ndalemi për të diskutuar këtë që nëse është ky rasti vazhdojmë të importojmë vrasës nga jashtë apo jo, ose ti rrëzon komplet të si tezë për shkak të informacioneve që ke, duke thënë se janë ende larg vrasit. Dhe çështja tjetër, nëse ky ngjarje ka ndodhur për çështjet pazareve të drogës, a ka grupe të reja të cilat po lindin në qytetin e Elbasanit, duke qenë se një pjesë të mirë s'ka si goditi, Suelçelën, Çopjat, Çapjat. Po, ka pasur thuajse pjesa më e madhe. Ka pasur, paktën emrat më të mëdhenj, le të themi u goditën nga. Atëherë, në lidhje me pyetjen tuaj të parë se çfarë pasaporte apo çfarë komësie ka autori dyshuar i ngjarjes, nuk jam në gjendje ta them gjë të tillë. Më duket shumë herët për të dalë konkluzione të tilla. Unë zotroj një emër ose më saktë disponoj një emër i cili është i dyshuar nga autoritetet, por është po ashtu ende herët për ta bërë publik. Por unë do avë dispozicion, ndoshta ju mund të kryeni verifikimet tuaja. Ndërkohë sa i përket faktit a rinin grupe të reja, para disa vitesh unë kam bërë një bursë ekselence me një redaktor të huaj britanik. Dhe tekse ne bisedonim së bashku edhe bashkë me ekipin që po punonim për temën, që Klodiana më pyeti a mendoni që me goditjen e këtij grupimi kriminal çështjet janë zgjidhur? Dhe përgjigja ishte e rrufeshme jo, i thash, sepse një bie e mira ngrihen. Pra, nëse rrëzohet një grupim, disa të tjerë që janë hije përpiqen të fitojnë territorë dhe lufta kundër trafikut të drogës, krimit organizuar apo aktiviteteve tjera të paligjshme është një luftë që nuk mbaron kurrë. Çështja është kur krimi kalon dhe merr terren dhe është mbi shtetin ose ka arritur të kap struktura të rëndësishme apo segmente të caktuara brenda institucioneve, kjo e ndryshon gjën dhe kjo është e frikshme.